Rasti i djalit nga Podgoria preku zemrat e shumë qytetarve, të cilët dhanë ndihmën e tyre për 31 vjeçarin. Pas apelit për ndihmë në studion e emisionit pa gjurmë, një lajm i mirë mbërriti në redaksi. Deri pak ditë më parë, i riu nga Korça kishte hasur vështirësi për të marrë ndihmë mjekësore në spitalin rajonal, ndaj kjo ishte një nga arsyet pse ai kërkoi ndihmë në program. Sot për Anin u ofrua një mundësi, ai i kurimit të tij. Ka udhëtuar nga Korça për të mbërritur herët në mëngjes në Tiranë, ndërsa stafi i programit e shoqëron për në destinacion. Si u ndjeve kur more lajmin që do kesh një mundësi sot për kurimin tënd? Shumë mirë guzova. Të marrësh një lajm që të do kurohesh do ashtu. Mos guzohesh. Je gati të nisemi tani të shkojmë në spital? Po, gati jam. Nuk i fshet dot emocionet, sikundër dhe gëzimin që i shihet në sy, për mundësinë që i është dhënë drejt një rikuperimi të shëndetit të tij, mundësi që i erdhi falë spitalit Hygeja në Tiranë. Bashkë me të, edhe nëna që e shoqëron kudo, ndihet dy fishe gëzuar. Ndodhemi në spitalin Hygeja në Tiranë së bashku me 31 vjeçarin nga Korça, Ani Guri. Sot do të jetë një mundësi më shumë për të dhe shëndetin e tij, i cili është përkeqësuar së tepërmi pas aksidentit tragjik që i ndodhi në Greqi. Prej shumë muajsh i riu ka qëndruar shtrirë dhe janë krijuar shumë plak në trupin e tij. Mirpo sot pas konsultave do të takojmë stafin mjekësor dhe së shpejti me një operacion i cili do të ndihmojë në shëndetin e të riut nga Korça. Le të shkojmë. Në pak minuta komunikua me stafin e spitalit ndërsa mësuam se 31 vjeçari do të shtrohej në sallën e mikrokirurgjisë, pasi duhet i nënshtrohej një ekzaminimi të plotë dhe të imtësishëm të plagëve që janë hapur në trup nga qëndrimi i shtrirë për një kohë të gjatë. Të gjithë ishim në pritje, mirëpo në sytë nën stafetes shihej sa gëzim dhe ankth në të njëjtën kohë. Jam në ankth, jam në pritje të përgjigjeve, çfarë përgjigje do na japin. Pozitive a negative, po unë uroj që të jetë një përgjigje pozitive, të bëhet me mira për djalin, të bëhet me mira. Dhe i falenderoj shumë të gjithë që po përpiqeni për shëndetin e tij. Jam si në ankth, çfarë do ndodhë. Mjekja kirurge Eriona Sinani nisi ekzaminimin e plagëve në trupin e pacientit, duke marrë dhe kampione për të gjitha analizat që nevojiteshin. Doktoresh, nga këqyria e parë që u bët me pacientin, çfarë konstatuat dhe si do procedohet me të? Atëherë, nga vlerësimi i parë që unë bëra, duket që janë plagë ulcerative në zonën e kërbishtit, të cilat nuk janë trajtuar gjatë gjithë kësaj kohe dhe janë, në fakt janë stadi 4-5 që kërkojnë një trajtim të gjatë, kërkojnë një përpunim nga ana kirurgjikale për të freskuar të gjithë zonën, e cila është me inde jo të mira, që ka nevojë për rigjenerim. Trajtimi është i gjatë në të vërtet, por në këtë moment ne do të japim ndihmën maksimale, duke asistuar nga ana mjekësore dhe duke e këshilluar për mënyrën se si do ndiqet në shtëpi. Nuk do jetë trajtim spitalor, por ndjekja do jetë në spital afër nesh, do bëjmë një vlerësim të gjendjes së përgjithshme, në përmjet disa analizave të gjakut edhe disa kulturave që do marim nga plagët. Kërkon një asistencë në shtëpi dhe për fatë të mirë, djali ka një zonjë që është kujdesur për këto 4 vite, por prapë ajo ka nevoj për ndihmën tonë edhe këshillimin tonë. Ka nevoj për një support në shtëpi, jo vetëm nga ana ushqimore, ushtrimet, vitaminoterapia, por kërkon edhe një ndih për një dyshek i cili ul presionin në plag, për një suport i cili mund të vendoset në karrocë për të ulur presionin mbi plag, në mënyrë që ato të kenë mundësi që të rigjenerohen shpejt. Shpresoj që do bëjmë më të mirën. Pas përgjigjeve të kulturave që u morën në plagët e 31 vjeçarit nga Korça, mjekja Eriona Sinani nis mjekimin.
Duke qenë se gjendja shëndetësore e 31 vjeçarit nuk ishte agravuar, doktoresha konkludoi se mjekimi i tij në avans do të bëhej në kushte shtëpie nga nëna e tij dhe çdo muaj do të paraqitej pranë spitalit Hygeja për trajtim më të specializuar, në mënyrë që të bëhej një rikuperim i plot i të gjitha plagëve. Ndërsa prisnim që të dilnin përgjigjet e disa analizave që do të shërbenin për të kqyrur edhe më imtësisht gjendjen shëndetësore të Anigurit, 31 vjeçarin e vizitoi mjeku urolog pranë spitalit Hygeja, i cili këshilloi që pacientit i bëhej dhe një eko abdominale për të parë nivelin e infeksionit në traktin urinar, si dhe gjendjen e abdominalit si pasojë këtij infeksioni. Pacienti është me retencion urinar me kateter për 4 muaj, e ndron vet her pas here. Ka filluar infeksioni aty urinar, do ta plotësoj me ekzaminimet që na duhen ne dhe të japim një mjekim të mirë që ta rregulloj. Mjekja specialiste konstatoi një infeksion në fshikzën urinare, por fatmirësisht infeksioni nuk ishte përparuar në organet e tjera të trupit. Atëherë te karifi vumre problemet të infeksionit të fshikzës urinës, pjesa më e madhe e rasteve të tilla vijnë si pasojë infeksioneve të zgjatura në kohë. Arifi ka 4-5 muaj që ka vendosur kateter urinar për shqetësimet e kryesore që ka pasur. Do tentohet sot për rikuperimin e funksionit urinues. Mjeku urolog do ta vlerësoj rastin në përgjithësi dhe do ta orientoj drejt të zgjidhjes sa më të mirë të mundshme. E rëndësishme është që ne veshohim vetëm problemet e fshikzës së urinës dhe jo problemet të sistemit të tjera shoqëruese, pra veshkat janë shumë mirë, pjesa tjetër e barkut është shumë mirë, kështu që nuk ka ndonjë problem të rëndësishëm mjekësor. Pasi përfunduan të gjitha analizat e nevojshme, mjekët e spitalit Hygeja i dhanë 31 vjeçarit nga Korça mjekimin e duhur me të cilin do të operonte në kushte shtëpie deri në vizitën e radhës. Ndodhemi në ambientet e jashtme të spitalit Hygeja, jam këtu pranë me Anigurin, kemi përfunduar të gjitha procedurat paraprake, analizat e nevojshme dhe do të shikojmë më tej se çfarë do të bëhet për kurimin e tij të plot. Si stafi ynë, por edhe familja e Anit do të mbajnë kontakte të vazhdueshme me mjekët e spitalit Hygeja, të cilët do të na thonë në vazhdimsi se çfarë duhet të bëjmë, duke shpresuar në një rikuperim të plot të pacientit. Ani, nisemi tani? Po, nisemi. Si ishte kjo ditë për ty? Kjo ishte ditë e lodhshme, po ishte edhe lumtur që erdha kurofa, mora një mjekimje.